Po për histori dashurie mes Melonit edhe Ramos, po flitet atje në Itali. Kur flas histori dashurie politike, se ishte puthja... Po përtoj që ti mos më kesh rritur për të intervistuar për gosi për... E ka qenë për dashurie politikë, Flori. Baba, po me ishte batutë edhe nga avokati. E qikon që kësi perverse kësi dashurie, si nga ana fizike... Perverse? Diferencat e gjatësisë, aha. Si edhe nga anët e tjera politike strategjike. Ai, i shpreti, ai, unë them që në këtë dashuri, raport dashurie midis dyve, Meloni ishte ndërgjeshëm shpreta, i beson atij. I beson verbërisht thua në këtë dashuri Ramës? Është mashtruar thua. Rama është një dinak shumë i zgjuar që mund t'ja ke dhënë dhe aji vetë këtë ide, të mund Melonit. Vërtet. Ajde se do t'a zhidhën problemin që këti. Ajde se do t'a zhidhën problemin, ajde si lënë Shqipëri. Ashtë diskut... Dhe Rama vetë nuk beson që do bëndë kjo punë, edhe Rama vetë nuk beson, por fjallën e mire tha, këshu që nesër pas nesër, kur Melonit dhe qeveria e saj të votoj t'ja për një mendim për Shqipërin... Mund t'ke qënë puthja e famshme, mund t'ke qënë puthja e famshme që i dha Rama arsye ndarjes nga bashkëshorti. Bashkëshorti për balë majestozitas. Pastaj Rama në duen gjithë vite, nuk është qërë të vetë me lonë. Nuk mund të bëndë gjithë tjetër vetë se të dorëzoj. Vetëm se të dorëzoj, avokadi. Dhe shumë humore dhe avokadi, këtë se duhet të anu që Rama në duen... Se i pak më gjesë, do që eshim që... Po, e duen të gjithë lidrat, po të rovë. E duen gjithë,